Trashëgimi kulturore po vazhdon të jetë temë rëndësishme në shoqërinë tonë dhe rrezikimi i saj nga faktorë të ndryshëm shqetësim për të gjithë. Zhvillimi i teknologjisë në vazhdimësi është duke rrezikuar ekzistencën e zejeve, të cilat dikur ishin shumë të përhapura në shoqërinë tonë. Duke pas parasysh këtë fakt, fotografi Arben Lapashtica ka identifikuar një pjesë të madhe të këtyre zejeve e që përmes fotografive i ka dokumentuar ato. Lapashtica me këto fotografi ka hapur ekspozitën e tij më të re të titulluar Zanatlit, eksperiencën për realizimin e së cilës e quajti shumë të veçantë. Vërtet jam ka qenë një eksperiencë e veçantë me qenë pjesë e këtij procesi gjatë fotografimit të këtyre zanateve. Qysh përshini edhe prej fotografive janë kryesisht zanate në zhdukje, që do të doja të mos ndodhë kjo. Këto e në fotografi, shpresoj sa do pak të kemi arrit një qëllim që spako dhe zanativit ju ndihmojmë këtë aspekt të performe dhe të dokumentojmë se për punën e tyre, qoftë edhe nëse zhdukën një ditë të mbesin disa nga qoftë përmes fotografive ose... Mendoj me vazhdu këtë projekt edhe ma tutje se vërtet në kalon tepër për shtypje përveç punës tyre dhe rëfimet që me qef me pas ko si cilit prej karakterve ju kësha bo nga një dokumentar qa që kanë edhe story interesant edhe kur të regojnë rëfime për brezat e tyre, për babalart e tyre, gjyshtrit e tyre. Profesori i fotografisë Faredin Spahiu tha se kjo ekspozitë është një kontribut i çmueshëm i Arben Lapashticës në nxitjen e rikthimit të dashurisë për këto zeje të ralla tek të rinë tanë. Më ka rastis me njohët shumë fotograf dhe nga përvoja ime me ta, kam bën ndarjen e tyre në dy grupe. Në njërin grup hyjnë ata që janë në gjendje tërë kohën me folë dhe me ukrenu me fotografi që bëjnë, ani pse ato në bie shumë rallë me i pa. Dhe në grupin tjetër hyjnë fotografat që si parim filozofik kanë zgjedhur heshtjen dhe punën e paloshme në fushën e artit fotografik. Arben Lapashtica s'ka pik dyshimi që i përket këti grupi të fundit. A i si kur i ka vu detyrë vetës që të fotografoj çdo gjë që i arrit vlerën këti vendit vogël, por shumë të dashur për ne, qytetarët e saj. Ekspozita që u bë shkak i takimit ton të sontëm këtu, është një tjetër projekt i veçant me të cilin Arben Lapashtica dëshmon për artin e ti fotografik. Ani pse në shikim të parë, këto imazhe na duken më shumë si një dokumentim i gjendjes në të cilën janë zejet si vlere pa kontestueshme kulturore e ambientit ku jetojmë. Në se cilën fotografi veç e veç, ne gjejmë elemente të bollshme kompozicionale që atyre u japin edhe dimensionin estetik dhe artistik. Kjo ekspozitë është përkrahur nga Qendra Kulturore e Bashkimit Evropian me qëllim të identifikimit të zejeve të cilat ende ekzistojnë në Kosovë, duke u përpjekur për ruajtjen dhe promovimin e tyre si pjesë trashëgimisë kulturore të Kosovës.